Cuculli më ka marrë në telefon dhe më ka thënë se do bësh zgjedhjen e gabuar, kështu që zgjidhe Partizanin, jo Tiranën. Duke bërë gjithçka të qartë sa i përket bisedimeve me Tiranën, Ferhan Hasani u tregua i drejt për drejt me të gjithë gazetarët që kuriozitetin në ditën e prezantimit të tij si futbollisti Partizanit e shuan duke marrë përgjigje rreth negociatave me klubin e kuq, presionit për titullin dhe pozicionin ku dëshiron të luaj. Një bisedë 10 minuta që kemi arritur marrveshjen, e bën sparri, e bën miqësia që e kemi pas prej më herët. Unë jam këtu për një kohë të gjatë, nuk jam për një kohë të shkurtë. Normalisht më duhet kohë, edhe për këtë arsye do të mundohem dhe atë më të mirën që të kthehem sa më shpejt në formën e duhur. Nuk jam big name, po jam thjesht një futbollist si gjithë tjerët. Normalisht unë jam një lojtar si gjithë tjerët, do të jap më të mirën për të arritur objektivat. E tash, çka do bëhet, a do dalë kampion apo çka, nuk e dim atë, do t'ja lëm kohës më mirë. Sa i përket drejtorit të përgjithshëm të Partizanit Olsi Rama, u përpoqti të evitonte pyetjet rreth shumës që shpenzoi Partizani për futbollistin dhe tregoi se është i lumtur me arritjen e akordit. Unë e di që ju mund të keni shumë pyetje, e di që disa pyetje si pse e zgjodhi Partizanin, ai mund të përgjigjet vetëm më mirë. Gjithashtu unë e di që keni ato pyetjet shumë interesante, sa do jetë shpërblimi, sa do jetë rroga. Unë vet personalisht kishe kryer një raport personal me Bubën, edhe që nga viti i kaluar. Vjet nuk ishte momenti i duhur që Partizani t'i bënte një ofertë. Unë mendoj që ky vit mund të jetë i duhuri. Ferhan Hasani në përfundim të konferencës ju bashkua skuadrës për të zhvilluar seancën e parë stërvitore me të kuqt.